Granit Xhaka një ditë më parë tha se Leon Avdullahu dhe Albian Hajdari nuk kishin durim që të prisnin Zvicrën dhe zgjodhen Kosovën. Tani ka ardhur përgjigja nga mbrojtësi Dardan për Xhakën, duke thënë se nuk ka të bëjë me durimin. Nuk ka të bëjë me durimin. Unë dhe Leoni kemi zgjedhur me zemër të përfaqësojmë Kosovën. Ajo çfarë ka thënë Graniti është thjesht një mendim i tij. Unë kam vetëm respekt për karrierën e tij dhe vendimi im ka qenë vendim i marrë për vendin tim, ka thënë Hajdari. Ai tutje foli edhe për partnershipin që ka krijuar në qendër të mbrojtjes së Kosovës, duke thënë se ndihet mirë me të gjithë. Trajneri vendos kush luan. Unë e kam ndier veten mirë edhe me Fidanin, Ilirin apo Kreshnikun, por edhe tashti me Lumbardhin dhe Amirin. Mundohem t'ju ndihmoj dhe ata gjithashtu të më ndihmojnë mua. Jemi duke luajtur mirë dhe të shohim, tha Hajdari në prag të ndeshjes me Zvicrën, e cila do t'jetë e fundit për këto kualifikuese për kampionatin botror 2026 në të cilat Kosova ka siguruar fazën e play-offit. Me sa duket, tifozët anglezë nuk kanë qenë të vetmit që e kanë tepruar me alkolin në ditën e ndeshjes mes Shqipërisë dhe Anglisë. E njëjta gjë mund të thuhet edhe për përgjegjësit për muzikën në stadiumin Air Albania, të cilët kanë dhuruar një skenë absurde në përfundim të ndeshjes së fituar nga 3 luanët. Në momentin kur gjyqtari i vërshëlleu Bilbilit për mbylljen e takimit, nga altoparlantet e stadiumit kombëtar shpërthyen tingujt e një këngë të njohur, Mos Qaj, të grupit Djemtë e Detit. Për ata që nuk e njohin lidhjen e kësaj këngë me futbollin, tifozëritë rivale në Shqipëri ja kushtojnë njëra tjetrës si tallje pas humbjeve. Ndaj, ishte absurde që qoftë për pak sekonda kjo këngë dhe vargjet e saj u dëgjuan në stadium si tallje për Shqipërinë. Aq më tepër që vargjet e saj, në një ambient ku kishte dukshëm prani të madhe minorenësh, nuk përshtaten me ato lloj ambienti. Këto janë vargje që u dëgjuan në stadium para se të ndërpritej muzika dhe të kalohej në një këngë tjetër. I zhytur në mendime, për ëndrat pa mbarim, për ty si shpëtimtar, veç droga kish kuptim. Mos Qaj. Përzgjedhësi anglis Gjermani Thomas Tuchel ka vlerësuar lart paraqitjen e Shqipërisë në 2 përballjet e fundit, edhe pse Anglia fitoi të dyja ndeshjet me rezultatin 2-0. Pas përfundimit të takimit në Tiranë, Tuchel u shpreh se Shqipëria tregoi cilësi të larta dhe e sheh si një ekip me potencial për të avancuar në botrorin 2026 përmes play-offit në muajin mars. Nuk ishte e lehtë, nuk kemi pritur të jetë e lehtë, e dinim se do të ishte e vështirë, pasi luajtëm në një stadium të mbushur plot, me tifozë me plot emocione. Ne kemi luajtur lojë të mirë, kemi luajtur lojë të shkëlqyer, shënuam dhe ajo ishte e rëndësishme, më pas u bë shumë e lehtë. Jam krenar për suksesin në gjithë kampanjën. Të gjithë kanë punuar fort dhe jam shumë i kënaqur me arritjet. Të dyja ndeshjet me Shqipërinë kanë qenë të vështira. Shqipëria dhe Serbia ishin kundërshtarët kryesorë të grupit, por lojtarëve u takon merita. Skuadra ka përparuar shumë, por ka mundësi për të bërë edhe më shumë. E përgëzoj Shqipërinë dhe shihemi në botror. Mundësia ekziston, bashkë me cilësinë që e ka në ekip, deklaroi Tuchel. Me këto fjalë, ai theksoi respektin e tij për skuadrën kuqezi dhe la mesazhin se Shqipëria mbetet një konkurrent i fortë për kualifikim, pavarësisht humbjeve të fundit.